është nëmtori i dytë i Shqipërisë. Qofti bekuar për jetë. Ismail Qemali tek filmi Nëntori i dytë, apo Profesor Halimi tek Fije që priten, si edhe dhjetra e dhjetra role, që edhe pse kanë kaluar 33 vite nga ndarja e tij nga jeta, do të mbeten të skalitura në memorin e shikuesit. Sander Prosi nuk ishte vetëm një aktor kalibri për shikuesin e gjerë, por edhe një njeri me shpirt të madh për të gjithë ata që patën fatin ta njohin. Trajektorët e Prosit dhe ati që të bëhe një nga miqët e tij më të mirë me Vlan Shanaj, u takuan kur Shanaj ishte ende një adoleshent. Sandro Prosi, jo tek unë që kam qenë mik i tij, bashkëpunëtor si aktor, e kam pasur edhe në film. Këto nuk bëjnë asgjë sepse çdo kush në Shqipëri e di se madhështinë e mjeshtrisë të interpretimit të Sandro Prosit. Pse Sandro Prosi edhe mbas kaq vitesh rrezaton këtë mirësi? Burr me një shpirt të madh, ai ka hyrë në panteonin në njerëzit klasik të mëdhenj të Shqipërisë. Erdhën të më nimojnë. Koran, sa më shumë Koran? Koran gut. Për herë të parë jam takuar partner ke Itetin Bronze në 69-ën. Kam qenë edhe ke filmi Guzimtarët, erdhë tek Pluma Perandorit, por nuk erdhi si aktor. Atë kishte një rol karakteri, e erdhi si mik, i cili gjithmonë më ka qëndruar pranë dhe më ka dhënë këshilla. Këshilla që çdo njeri që ka një dëshirë që të jetë mik i skenës dhe ekranit, i ruan si pasuri të çmuar.